Mirëngjes, mirë se ardhët. Mirëngjes, mirë se u gjata. Kringa kënaqësi që të kemi, milot faleminderit për super musafir sot që na ke sjellë mëngjes. Kënaqësi shumë, sidomos musafiri i fundit për ditën e sotme, Ninën. Pasia. Që unë e dushëm për faktin se është më sfori është një cikë mirë. Në ndë është një super sportiste, qysh prej moshës shumë të vogël, po për ma shumë nga tregon edhe tringa, po të njëjtën kohë, po du me përmenë që e kumë realizu një historie para 2 vjetëve, më duke se ka qenë, edhe është në atë kohë, po më duke se ka qenë viti dytë, vetë se kur ka fillua, viti parë. Po me pa Ninën prej ati vitit edhe sëtë, sidomos kur pisha disa prej videove të cilat janë postume në Instagram, po thëm që është qaqë shumë, ka përcim shumë i madhë gritje profesionale e saj, është e pabesueshme. Po, ma shumë nështë ta me nga tregu edhe tringa, qysh u këqë Nina në kretë këtë farë sporti, që fëmijët nështë ta kanë qef me vëzit, kanë qef me qenë pak ma ekstrem në sport, po me motocikletë është e pabesueshme. Realisht Nina qysh ka qenë prej moshës 2 vjeçare, kemi pa që ka shfaq një interes për motor, të marë parasysh që edhe baba i Ninës është shumë i apasionuar mas ti sporti, atëherë kemi dashtë edhe na mi a plëcu një ndër të vogël që ka pas. Kër ka qene vogël, ja kemi bleni motor shumë të vogël, sa me pa që ka pëdën, të në ditën ka qenë në bërë të e vozit, ma ndej, kër i ka bëtë 3 vjetë, ja kemi bleni një pak matë madhe dhe kemi fillu pak me ushtru pak ma shumë, një dërma profesionale dhe kemi pa që pëdën shumë dhe e ka një farloj talenti. Ma ndej, kemi vazhdo, një natë tash është 6 vjeç, ushtron çdo ditë me babin e vet, edhe është një motociklist e vogël. E vogël, po kogja guximshme? Po, kogja guximshme. Sport shumë i vështirë edhe don shumë guxim. A të pëlqen shumë motocikleta, Nina? Po. Ma shumë se çka për shembull të pëlqen? Nuk e di më shumë. A ka diçka që të pëlqen më shumë se motocikleta? Jo. Kur gjë heq, a? Çfarë motori kishtash? KTM. KTM, ka vizhe, e koni KTM. A e kini zmi mësu krejtë motora që shënë, që shduken? Po. Wow, bravo, nëse di asë një për shambull, më nësh me mëzonë ngosht keqë për që di, ose më nësh me mësu liresht. A është fështirë, a e mësu ti shpejt a ka dalëm? Shpejt. Qështë mësu, kështë mësu e ke babja? Po. E mami atë leke? A thë ke ki mu vra ose diqka? Leke. Qka thë ke? Në zëmë të ke kërë gjë. Eshtë s'ka pingua? Jo. Bravo. Realisht edhe mu më pëlqenë shumë si sport, edhe e kom shtu edhe Ninën, sa do që ka qene vogël, nështë të normal me këshila sene, po pse jo, edhe vajzat mu i mja dalë në qëfar dhe sporte, se zakonisht kërë shoj Ninën me njerë të në, a, këtë djali i vogël, kërë je ke elmetën dhe në vajz, vajzat mu i mja dalë. Po, sigurisht që ja dalë një vajzat, vetëm se mosha shumë ere, shumë e vogël, ndërsa ajo e banë edhe matë veçant edhe Ninën në sytët gjithve, përshkak se është shumë e talentume edhe në një moshë shumë të vogël. A ke vrejt influencen e Ninës në moshatarët e saj? A ke vrejt, ju vetëm vajzat, po dhe djemët në këtë rast? Realisht, këtu të na nuk është që ka shumë, sidomos bashkë moshatarët Ninës, kur dalëm jashtë kufive, atëre shumë që ka edhe matë vegjel se Nina, që t'jone dhe kampiona shumë dhej. Parëm, do po në Kosovë nuk kemi shumë, po të tjerët familjarët kanë fillu fëmijët e tyne me ble në motocikleta. Realisht kemi shumë shpesh kërkesa edhe prej prindve tjerë që intereson me futet dhe fëmijët e tyne në këtë sport, po e shumë që ka shumë interes. Shumë, do thotë pra është një influencere edhe një trendiri tek fëmijët e tjerë të gjeneratë. Para se me hy në emision e pyta, Ninë thash, po du me pyte edhe tash, Ninë thash cilat pëlqen kërcimi, apo hyrja në këthes, apo pjesa ma e fështirë cila është, ajo kur t'njësësh në fillim edhe kur i ki kundështarë të ofër? Po. Cilat pëlqen ma shumë? Në këtsy, a qëka t'pëlqen? Në këtsy. Pse me këtsy mëj?
Se më mja kalu krejt, ve. Najer. Unë i pashë dhe disa prej videove, nuk i di nëse i kemi apo jo, mëse që kemi me i pa, po, kemi edhe fotografi Nina kërcente ta manë shtu najrë. Të kemi edhe fotografi. Njëherë dështove, mas një e përmirësove vetën. Se njëherë urdzove pak, qërë a gujtë shiko. Një së rapja shojmë. E veta, thash, apo dhemë, ta ju heqë. Ashtë të vazhdimisht kështu? Realisht, këtu urdhu të shpia në obon. A, s'ka të bëj kur zhjo. Kështë kalendime të mdoja, zakonisht i ka ato pjesë të mbrojtëse, që më shumë e mbrojtëme. O, që e prezisi kukulli, jemi rëzun shpeja. Cëllë është lëndimi maj madhë që i ki pas, Nina? Nuk e di. Kur t'ka dhindë mas shumë të? Që kjo që këmë bra. A, po, e pëse që shë vrave, bre? Nuk e di. Urdhove, e? Urdhove në bëra? Jo. I ka po ato t'jame dhe ma ndi e urdhu me motor pak. A, ki i kitina? Ka do është një ozo në rrugën. O, ja, zemë. Êshtë shumë e kujdeshme, apo dhe pëse shumë e vogël. Mendojnë që ka ndiku sporti? Pak po, na kemi edhe një djallë të vogël, ajo është 3 vjeçë gjysë, e kjo shumë ka kujdes, kërbuzit, të mos kërosht edhe ajme neve nuk. E nojnë, apo do në me mësu të nojnë me më ngasë motocikletën? Po. E ka njësë më mësu aja, jo, halo. Jo. I vogël, a? Ajna përdojt pak ma ndërë ndërë. Qyre, vish nalt, regjia nalt, fotografin e parë që ke, edhe mundi me po Ninën si automekanike, motomekanike. Wow, ja ki njësë. Me thonë, ja ka njësë edhe me ndresë edhe, që? Lëgarit një tashti, Nina, ta ndresë edhe motorin. Ljoshka. Apo dhe me ndresë motorin, a? Po. Qka për shambulli ndresë të? Cëllën pjesë? Në rrëgjë krej pjesët. Kushtë kam su? Bobe. Bravo. Të një përdu me të pytë ku ishtë këto javë, në cilat gara se ka qenë prezidente. Në disa gara në Kosovës flasim që është top, po edhe në tjerat. Realisht është një periudhë këtë janë ngarkume për ne, shdo vikend kemi qenë ndiku në gara. Garat e fundit i kemi pas në Serbi, në Macedoni, edhe në rrëtjë të një tukje. Interesant ka qenë gara në Serbi, që përhesh po një vaj shqiptare, ka ma një qmem, ma ndjej po ashtu edhe në Macedoni, kemi pas të tipu shumë emocione, stres, se një vend i huj, të fi pas parasysh krejt rëthanat, po përgjithi ka shku shumë mirë. A kënë befasun me prezencën e soj, me ardhin e soj? Realisht në... Apo i kam po edhe videot, po besoj edhe ma heret? Kemi shumë... Ishtë të ndrisje që mikrofon. Ne kemi shumë edhe si pansat Ninët që e për cilin prej atje, janë shumë dashnë edhe shumë mitësor. Ne kemi të ndu edhe vitin e kalumë kemi pjesë e garave, po me qenë se Federata e Kosovës nuk është pjesë e Federatës Internacionës më të qëtëlizmit, nuk në është leju me hi në gara. Si vjetë kemi shku për mes Federatës Macedonisë, ne fatë këtësisht e reprezentojë Macedoninë, po sepse Kosova nuk është pjesë e Federatës Internacionalit më të qëtëlizmit. Mikrofoni, përshkak se po ka pak problem. A është mirë, ne dy, një dy? A jena mirë? Po, besoj që jemi mirë, përshkak se po materialet që përshdim me të një stabile. E pabesush me kjo, me jetu këtu, me jetu në Veternik, edhe me përfacu Macedonin, po besoj që është... Shpresojmë që një njëtarë me të afert edhe Kosova, ka me qenë pjese Federatës edhe Nina me shumë krenari dele dhe përfacu në Kosovën. A kem shonë, a ko shonë, a Nina për shambull me qenë me përfacu Macedoninë deri me një farë moshe, se po flasim për si futbolistat nuk i kanë të liju me paslej. E kjo e ko? Nësa jemi të informum nuk është nëjë regull specifik që ja kufizon kohën, momentalisht jemi me ta, po mjafton që atë del që Nina Ollurri është prej Kosovës edhe pak rëndësi kanë tjerat. Kur flasim për garën që nga prete përmende, dilën jeni në qytetin e pjesën, në tabje jeni atje? Nuk e di saksë që vëzë atje në tregu drejt. Dilën kam e qenë gara e rovës e Ninës, që do të mbatë në pej. Nina, a kime fitu dilën a jo? Po. Kone ki konkurencë të, kone ki në konkurencë? Kusho konkurencë të jote? Realisht Nina. A i një amnat? Po. Kusho që ka namjen? Ja më harru. A në s'ka lire? Qika jo në djemë? Në djemë. A jërë matë më lojë se të jam atë vegjëllë?
Sot e zomat vegjel gjë zomat në zaj. E ti, a e ma e mirë se ata, kime dalje para? Po. Ku të pëlqe mas shumë të, ku të cilin vend je knaqë mas shumë të kur ke marrë pjesë në gara? Maqedoni. Se? Se më kom pisa ma e letë. Ma e letë? Ma e letë. Qëfar pisa u konë? Ku në kështë pak e ma dhe po s'ka bodi. A të pëlqen ma shumë kur është e thotë pista, a kur ka lëqë? Dyjat. Dyjat? Dyjat pëlqen. A cëla është ma e letë? Po, ma e letë. Me... thotë. E thotë? E thotë, kur s'ka njerëza. Kur s'ka njerëza. E thotë, e nuk ka në kuptë. Në ka kanuale. Ja, okej. Okej, falim dire. Jo, dhe që dhe na... Jo, dhe na po mësuhëm, rrugës. Me sigurit dhe ti e mësu prej Ninës, apo? Po. A je vetë një familje që nuk në gas, apo dhe ti e në gas motocikletën? Edho në di, ka një harë po, po tash fokusi është krejtë e Nina, dhe nuk është që kemi shumë luksin e kohës më marë për vete. Sa e një përkushtu ju si prendë? Ndaj Ninës. Realisht, në bëthuj se krejtë kohën e virë që kemi, jemi në stop me Ninën, krejtë orat dhe badovëcit i kemi po grupa, me gjithë se s'kemi pisë ku me ushtru, atëherë e shrujtëzojmë këto kushtë tona minimale që i kemi. Po si do qofë, për njëve është një arritje shumë e madhe që prej stomit badovëcit, me ndrijeve me marë qmime në për krejtë vendet rajonale. Perfekta, shumë mirë. Moshtë, ku pësha këta, po besej që nuk kom ju ndalë, kjo knatësia, se zakonisht mi din, dheri me në farë murë që mi pos, a ki vërrit? Po, a ki vërrit? Po, realisht edhe na i kemi që atë farë frike, dhe më i me thonë si frikë, po dheri sa një natë ka qefë, na kemi me mbështetet me përkra, kur s'ka qefë, s'ka qefë. S'ka qefë, s'ka qefë. A kemi vëzit gjatë gjithë kohës? Po. Tonë kohën me motër? Qëka ki mu bo kur të rritësh? Motoriste. Motoriste, po ti je motoriste, Lushka. Je motoriste, je ma e mira motoriste. Ti, po, zdu me ndru. Zdu me ndru. Ki mu bo automekanike. Motomekanike. Motomekanike, nështë ta dhe auto, nështë ta ka një. E, se di. A thua mundet me të pëlqy formula? A jo, Milot. A së pëlqen heqa? E qëfar sporti tjetër të pëlqen që ki qef edhe me lujt? Pëlqen... Në kërgjët. Basketbolli, karate... Nina me kukla, lunë me kukla, Nina. Jo. Ishim lujt bashk, ishim knaq. Unë pëlqen me lujt me kukla në erë. Jo. As ki kukl hesh një shpea? Kom pëlqen. Barbie, a ki? Nga, që i ki po qikës kështu me. Ashtë pak ma ndryshës e bashkëmushatare të vejta, nuk është që i ka kuklat lojrat e preferume. Zakënë është dështë një garaj dhe motorat, duke shyrë diqka. Kur më zledhe një familja, besoj që ka dhe fmi të tjerë, mushator, ka dhe djemë dhe qika, ku e gjeni nga vetën, ma shumë? Ndë njëherë i thënë këto regula, po më përgjithsi kryesisht pjesën matë madhe të kohës, përkushtohet pasionit datë. Sa me ndoni që ka ndiku që edhe një farë forme edhe të rritët pak më shpejt, të pjekët pak më shpejt se mushatarët? Unë me ndoj që po ka ndiku jashtë zakone shumë, se kërëshon jenë në krasje me bashkë mushatarët e vetë, e shumë që kjo është shumë ma ndryshe, se sa e fëmit e tjerë, me ndoj ndryshe, fletë ndryshe, kështë që me ndoj që ka ndiku jashtë zakone shumë. Për kundra saj, përveç sportit, shkon edhe në shkollë, për besojnë se qatë. Ajo, Nina është ende në kapsht. Shka? Po. Kapsht. Nina, më në kjohasë në të thonë. Nina, në kapsht tja. Sa vjetë i kemë bush? 6 e 10. Bravo. Ajde, si vjetë për shtatorë në shkolla. Ku i registru se më tërne kjo s'kene shkolla tja? Shkolla shmaj që molit. Ismail Qemojli, a në shkullën e mirë e kene shumë. Breg. Breg dilit, edhe gungja jeton që aty ofër, edhe ona ofër, kur do me orë me najt, hajde. Fëmijët tonë të ardhme në shokë e shoqja. Mirë, falimderit Srinka shumë, Nina, falimderit shumë, Milot, falimderit shumë. Falimderit. Falimderit për te gungja, falimderit Ninës, falimderit Tringës, motorin se kena këtë, se këshim mi për dhe motor e këshim që... Po, falimderit shumë edhe një. Falimderit, falimderit për shtetë sonë. Me të vërtet u knaqëm shumë edhe pësoj që kemi inspiru dhe shumë prensë që... Po shpesojmë. Me usilë dhe mi trajtu fëmijët.